zonte, zonte e ndjej. Dojna mu di që gotëm të thej. Se mi maturam të ma nuk do të jej. Ma vjeti në shtet e mos u një thej. Une me dy zonte, zonte e ndjej. Dojna mu di që gotëm të thej. Se mi maturam të ma nuk do të jej. Ma vjeti në shtet e mos u një thej. Qo se kom një bëretem, qdo orë mbe dhe shni kujtim. Nuk po mujna me besu që ta është kjo o përfundim. Ta është prej orëve mos u një kisun rimot e koridori. Edhe në bomsha ta është probleme, s'ka ko shumë qëm të drejtori. Se shdo sen ka me mungu, shasën që pasht.